kadre në hecë thon dasha më thënë kum thaj në për snap as snapin e kam nënçon në snap të besoj ko hajde insta se është kam snap në TikTok a pet më ndryshe a mund snap nuk të besoj po mirë që s'm beson se kadre mirë që s'besoj do të thënë që është vërtet që s'do të më besosh sa bën diçka jo që bëj diçka po kam E ta shumë e këtë snap në ashtë që ma shumë së 10 vjetë që e kam. A dhe që ashtë justifikimi e sësë më përqen heqë? E kam, po pëjtëm i fshi se janë shumë. Do më thënë, ke i vjetë që hajtë, se kur përishna me ty Marcel, i kam aty, në se papë se papim i kam aty. Nuk panë që shtu se do të mi fshi për dhe sa fillë një kapitull të rije dhe një jetë të raje, ti nuk dush mi moj gjonat e vjetëra në telefon. Për dhe sa i mbon gjonat e vjetëra në telefon, Ti haloj në mënime për ato sene. Ti haloj më në ato sene. Për dere sa ti ato sene nuk petan edhe i hek krejt, dhe më thënë që gjithë shka është të marru me dhe fshime. Të s'ka lidhët. Ashtë. A i fshi as i fshi? Le e ka dreset i shumë i bëhet. Po s'ka lidhë, mërë të unë bashkë të unë, e dinte që jëmë një njëri që më ndeshëm. Dhe tasha e kom një foto ma shumë, ma pak, të unë s'prish pun, unë apet një njëri që më ndeshëm. Ani, dhe unë të thash, të japë ty dhe mirët ty me ta. Fshi i ty. A ba? Veç këtë pjesë, këtë drejtë një fshi. A ma shumë, i kësë tani. Regula mikrofonin. Kemë marrë veç të tash për të kalëzë, kemë marrë një një javë. Kam qef. Regula mikrofonin. Qëtë kam qef? 10.15 i të në galeri. Snapin është edhe që aty edhe njëherë një një. Që, që si njeri dhe më zështri si kafsh. Si kafsh? O e gjia më thekshë, më zështri ju si kafsh? Që është të thamë. O e gjia? Ani nështë se thamë, për e kanë menu. Bërë dhe. Ka ba, o? Shumë ranë mërë u kreka. Ha? O gjelë me rëpë shpijem duke ta marrë zda natin. Se kalove që poshtë të vajlesht. Stjani, ku kush qipësat të një? Stjani, sa metë se nëjë përmenet i përnej. Kur ja përmena? Kështu ka thënë Drea. A? Kështu në ka thënë. Qëka i ka thënë? Shoki ju këzëm. Shoki.